Keni ju ndonjë histori për ndonjë pikturë të çmuar, me qënë se jemi një program të artit pamor dhe në fund të fundit, cila është lidhja juaj me pikturën? Në fakt, Me artin pamor për un kam dy gjithësi. dashuri, librin edhe pikturën. Ne kam të dyja dashuri. Jo se pikturoj, nuk di të pikturoj fare. janë vërtet, domethënë piktura është më duket se nga gjërat e artit, më duket sikur është gjëja që të lë edhe më shumë gjurmë. E natyrisht që kur kam pasur mundësi, kam bler piktura, do të thënë kam piktura, nuk diskutohet, Keni po unë koleksion. sot nuk jam koleksioniste, po kam piktura dhe fëmijëve ju them që në apartamentin tim modest që kam, do të thënë dy janë gjërat e çmuara, cilat do t'i kenë brez pas brezi, biblioteka dhe ato, po ato piktura që kam, po dua të përmend, nuk kam piktura të disa piktorve, Bengo Lemi, Ardian Çene, Më vjen mirë, po që edhe përmendet. janë disa, po dua të përmend një piktor që për mua është shumë special, edhe që më ka lënë gjurmë dhe që ndihem shumë mirë për gjestin që kam bërë në kohën që ai ka qenë në një periudhë shumë të vështirë, dhe ky është Besim Golemi. Ai ishte piktor, poet, filozof në kuptimin e ideve që kishte, sepse filozofin nuk ta jep diploma që mund të kesh marrë, por ishte një njeri që më ka lënë vërtet të gjurmë, dhe kur më ka thënë që cilat të pëlqenë, do më thënë qëfar do të zgjedhësh, unë ndjeva shumë keqë, sepse thoshja që një njeri i madhë për mua, do më thënë në profesion, edhe në vlera, do më thënë jeton këtu në Lushnjë, ishte për shkak të biografisë, edhe kam një kujtim, një Një portret piktur, të një një punë. goce, të portret vajze, që është një piktur që unë nuk e di sa herë e shikoj, më duket sikur e zbuloj për së pari. Atë ditë që ne kemi diskutuar shumë për poezinë, për pikturën, do më thënë këtë gjë unë nuk e dija, por më vonë duke folur me familjen time që i thashë që kam qenë në Lushnjë, kam vizituar këtë galeri, nuk mund ta quash studio në kuptimin e kushteve që Kishte një ishin hapësirë modeste atje, po kishte artistit. një hapësirë, dhe pastaj më treguan që, më thonë, gjyshja ime, cilën unë nuk kam arritur ta njoh, ishte nga ajo familje, nga familja Golemi, dhe nuk e di, do më thonë, sa, si binim, si fis, Por që jeni të afërt. Po që desha të them që në fakt është nga Golemi Gjirokastrës. Ishtë një kujtim shumë i bukur kjo që ndave me ne, dhe teksta po e të rëgoj, e ndiva që emocionove. Unë do isha shumë kurioze që ta dija kush ishte kjo piktur, po besoj do ma dërgosh edhe unë do ta publikoj në episodin e radhës edhe për shikuesit. Valentina Leskaj, të falenderoj shumë që Ishte ndave kënaqësi kohën ime. për programin ton, që ndave mendimet e tua, që na i bëre kaq të këndshme këtë bisedë dhe që natyrisht për mua je ndër figurat më të vlerësuara të historisë së politikës shqiptare. Faleminderit. Është shumë kjo. Faleminderit shumë, ishte shumë kënaqësi për mua. Ishte shumë kënaqësi.